Zyra e OSB-s për institucionet demokratike dhe për të drejtat e njeriut ODIHR prezantoi me zitën e së martës misionin e vëzhgimit për monitorimin e zgjedhjeve lokale të 8 majit në Shqipëri. Ky mision drejtohet nga Jonathan Stone Street, i cili ka konfirmuar gjatë konferences për shtyp se në qendër të vëmendjes do të jetë procesi zgjedhor në tërësi, administrata zgjedhore si dhe monitorimi medias. This coming weekend, 24 long-term observers will be arriving. Jemi të interesuar për ecurinë e zgjedhjeve ku duhet të respektohen të drejtat e votuesve. Elementi kryesor i vëzhguesve tani do të jetë paanshmëria. Do të ketë edhe monitorim të mediave gjatë procesit zgjedhor. Po kështu ai ka konfirmuar se do të hartohen dy raporte, të cilat do të botohen në faqen zyrtare të OSB-s deri më 8 maj, si dhe një raport përfundimtar pas zgjedhjeve vendore. Ajo çka vëzhguesit afatgjatë do monitorojnë dhe do të kenë në qendër të vëmendjes është edhe se sa parti do të zbatojë rekomandimin që OSB bëri pas zgjedhjeve parlamentare të vitit 2009, si dhe sjelljet politike e bashkëveprimit ndërmjet tyre. ODIHR ka emëruar 39 vëzhgues afatgjatë, të cilët kanë nisur punën që nga e hëna, kur edhe mbërritën në Tiranë, ndërsa 400 vëzhgues afatshkurtër do të mbërrin në 8 maj për të vëzhguar procesin e votimit si dhe atë të numërimit. Misioni ODIHR do të monitorojë përputhshmërinë e procesit zgjedhor me rekomandimet e OSB-s dhe standardet ndërkombëtare për zgjedhje demokratike, si dhe me legjislacionin në vend. Vëzhguesit do të ndjekin aktivitetet e fushatës, punën e administratës zgjedhore dhe organet përgjegjëse qeveritare, implementimin e legjislacionit në lidhje me zgjedhjet si dhe klimën në media. Vëzhguesit afatshkurtër do të monitorojnë hapjen e qendrave të votimit, procesin e votimit, numërimin e votave dhe nxjerrjen e rezultatit. Vlen të theksohet se numri i vëzhguesve për këtë proces zgjedhor është më i lartë se i zgjedhjeve të përgjithshme të vitit 2009.